Nxënësit e gjimnazeve të Shkodrës janë ftuar të bashkohen projektit në qytetin tonë vendosim edhe ne. Ky projekt zhvillohet në ndrejtimin e Fondacionit Gjerman Konrad Adenauer me bashkin Shkodër. Synohet që të nxitet dhe rritet pjesëmarrja të rinjve në debatet që kanë të bëjnë me vendimarrjen për problemet të ndryshme që ka qyteti. Pavarësisht se ka organe të zgjedhura, siç është Këshilli i Bashkisë, askush nuk përjashton të ri ta thonë zërin e tyre fuqishëm për qeverisjen lokale. Den Kindern und den Schülern näher bringen, wie sie sich mit ihrer eigenen Stadt. Duam të punoj me nxënësit, me fëmijët për t'u sjellë më pranë natyrës dhe për t'i ndihmuar që ata të merren me qytetin, çfarë përmirësimesh duhen ndërmarrë në qytet, çfarë masash, çfarë duhet ndryshuar në qytet e kështu me radhë. Përveç punës kualifikuese, pra punës në këtë fushë, ne duam të ndërmjetësojmë edhe disa vlera, pra të ndërmjetësojmë respektin, të mbështesim dialogun dhe në fund të arrijet në një kompromis. Duke folur për përvojën e angazhimit të të rive në Gjermani, Gloss thot se nuk mund të funksionoj demokracia pa pjesëmarrjen aktive të rinis. Das Engagement ist... Angazhimi të rinve në Gjermani është i mirë dhe mund të themi tepër aktiv, pasi shohim prezencën e tyre edhe në politikë, në vendimarrjen e politikave komunale. Për demokracinë është tepër e rëndësishme një rini e angazhuar, e cila është një nga shtyllat përbërëse të një demokracie funksionale. Pa një rini e cila angazhohet në politikën shoqërore, nuk mund të kemi një demokraci të zhvilluar. Të rritë e gjimnazeve të Shkodrës për disa ditë do të punojnë me tematik të ndryshme rreth problemeve që ata mendojnë që duhen zgjidhur nga bashkia dhe në përfundim do të zhvillohet edhe një takim i zgjeruar në Shkodër për të bërë bilancin e këtij angazhimi rinor për qytetin.